Pas lajmit për refuzimin e azilit për familjen Tafili në Suedi, Gazeta Expressen SE sjell një reportazh nga komuna Rrethinat në Shkodër. Gazeta suedeze sjell edhe një intervistë të Admir Tafilit në burg, i akuzuar për vrasjen për gjakmarrje të dy vëllezërve Pietrushi. Tafili justifikohet se ka vrarë dy vëllezërit e prel Pietrushit, pasi sipas tij, drejtësia për 10 vjet nuk mori përbas pretendimet e tij. A je sigurt se është për shkak gjakut? Po jam shumë i sigurt se është për shkak gjakut. Pse? Pse nga që unë i kam vra vëllezërit ati, a i të në tëmë të shti me të vra aty ku është ku të dhem zemra ma shumë. E, kam prit 10 vjet me shku drejtësia në vend edhe nuk u bua për 10 vjet. Që jam anku gjithkun me fjallë edhe të gjithë institucionet me fjallë edhe të kryministi, të prokurori për gjithshem, të drejtorat e policisë që janë rrugë gjithë. Kryetari komunës Rrethinat në Shkodër, Luan Harusha, e tregon alarmante situatën, kur deklaron për gazetarët suedez se me të njëjtën problematik gjakmarrje si Tafili, janë edhe 200 familje të tjera. Më sa e më djeni unë, më që kina një, që kina po akto në qytetin tonë, në zonën tonë, ku unë jam kryetari komunët, të dy familje janë të dyja me probleme. Kanë të dyja probleme njëne me tjetën, të dyja janë rrezikë. Jo vetëm këta dy familje, pa kam ma të e përse 200 familje si kanë këta probleme. Jeta fëmijëve si janë në gjakmarje, ka për atyre fëmijëve si nuk i njofin edhe frutat, sepse i ka, janë bëa 10 vjeqa, 12 vjeqa, nuk kanë shku as i ditë në shkollë, nuk kanë dalë as i ditë për i shpijet, nuk din as ABC-n, nuk kanë as një informacion për jetës, ja shpjet. Hasmëria mes Tafilve dhe Pietrushit e ka zënë fillim në operacion e policisë për arrestimin e Bari Tafilit dhe të birit Admir në vitin 2000. Në operacion, pati shkëmbim zjarri, ku mbeti i vrarë krye polici i Shkodrës Arben Zulyftari dhe Bari Tafili. Për vrasjen e Bariut, familja Tafili akuzoi oficerin Prel Pietrushi, ndërsa Admir Tafili u dënua me 20 vite burg dhe i vëllai Genci me 25 vite burg për vrasjen e Zulyftarit. Në vitin 2010, dy vëllezërve u jepet leje për të shkuar në shtëpi nga burgu, dhe Admir Tafili përfiton nga kjo leje për t'u arratisur. Tafili shfrytëzon arratim për të ekzekutuar në prit dy vëllezërit e Prel Pietrushit. Në intervistë me Skype për një report, Prel Pietrushi ka mohuar të ketë lidhje me sulmin ndajnipit të Tafilit në Suedi, duke deklaruar se ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa Tafili, në një tjetër intervistë për një report në telefon nga burgu, ka akuzuar Pietrushin si organizator i atentatit hakmarrës. Familja Tafili jeton prej vitesh në Suedi, ku kërkon azilin me pretendimin e mungesës së sigurisë për jetën në Shqipëri për shkak të gjakmarrjes.